Ju personalisht jeni angazhuar në një betejë kundër asaj që ju quani farsë zgjedhore, duke paraqitur çdo ditë dokumente, fakte që sipas jush vërtetojnë farsën zgjedhore, por edhe persona të tjerë janë angazhuar në këtë dokumentim, siç është grupi i avokatëve tuaj. Por disa zyrtarë të tjerë të lartë të Partisë Demokratike duket sikur kanë halle të tjera. Dy prej tyre, për shembull, drejtuesi politik i qarkut të Gjirokastrës, zoti Tritan Shehu, ka një javë që shkrua në rrjetet sociale kundër ambasadorit Silvio Gonzato për shkak të një deklarate të dhënë prej tij. Ndërkohë, zonja Kalaja, kryetaria juaj e gjykatës, është hedhur në sulm tani madhe ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Jo. A ka një qëndrim Sali Berisha edhe për qëndrimet zyrtare të Partisë Demokratike i shpreh kryetari i Partisë Demokratike. Kjo të ketë, domethënë, isa kjo është shumë e prerë. Për sa i përket mendimeve të individëve të caktuar, për ato janë individuale dhe nuk shprehin mendimin e Partisë Demokratike. Sigurisht, qëndrimi i Partisë Demokratike është i qartë si forcë konservatore, po të kthehemi tek familja, por ajo nuk është, domethënë, orientimi seksual i gjithë secilit është çështje private, nuk është çështje dhe ne nuk ndërhyjm në jetën private të ndonjë njeriu. Nuk ndërhyjm, ne kemi parim këtë ne. Kjo është qëndrim, edhe ky është, edhe të dyja janë qëndrimet të Partisë Demokratike. Pra, ne respektojmë të drejtat e njeriu dhe orientimin, sigurisht që jemi për familjen, burë dhe grua, këte nuk lëvizim nga ky koncept, por i kemi të qarta në qëndrimet. Qëndrimet individuale janë individuale, dhe ato së përfaqësojnë partinë. Një pyetje të fundit, për të rikthyer sërish tek mesazhi i ambasadës amerikane.